Një vajzë shqiptare ofron seks me pagesë, publikon datat kur është e disponueshme. Një vajzë shqiptare është përfshirë në rrjetin grek të seksit me pagesë, duke ofruar trupin e saj për meshkuj që duan të shuajnë epshet me femra që nuk i njohin. Vajza është 20 vjeçare, quhet Mikaela, ose të paktën ky është emri që ajo ka publikuar dhe jeton në Greqi. Mikaela ka publikuar foto të saj. Vajza shqiptare që shfaqet me pamje të censuruar te sytë për të mos u identifikuar gjerësisht, përmes një njoftimi fton të gjithë meshkujt që janë të interesuar se do të gjendet në Selanik prej datës 17 prill. Ndaj më telefononi në numrin 69 55 71 97 21 dhe udhëtimi ynë fillon. Këtë tekst ka shpërndarë vajza shqiptare në zonën VIP të publikimeve të femrave të ndryshme që janë të disponueshme për seks në portalin Sex.gr, duke publikuar më poshtë me detaje dhe datat e sakta kur ajo do të gjendet në Selanik për udhëtime orësh seksuale.